Partia Demokratike i është rikthyer denoncimeve për aferën e inceneratorëve. Antarja kryesisë Jorida Tabaku ka bërë publik një raport të kontrollit të lartë të shtetit, sipas të cilit qeveria ka manipuluar shifrat e koncensionit për inceneratorin e Tiranës. Për këtë incinerator shqiptarët nuk do të paguaj 178 milion euro si që është deklaruar në kontrat, por 118 milion euro më shumë, në total 296 milion euro për një koncesion pronarët e vërtet të cilit janë fshehur në parajsat fiskale. Si që tregohet dhe në tabelën e kontrolit të lartë të shtetit në faqen 313, e parajqitur këtu në mënyrë grafike, shteti ka fshehur pagesat e inceneratorit të Tiranës dhe ka fshehur me qëllim vlerën totale prej 296 milion euro të kontratës, duke e kaluar në mënyrë antiligjore këtë PPP korruptive. Tabaku ka denoncuar shkeljet për tre inceneratorët të cilët marrin para nga shteti, edhe pse nuk janë ndërtuar. Ka ndodhur që inceneratori Tiranës është paguar 11.9 milion euro pa filluar funksionimin. Inceneratori Fierit po njësoj 15.3 milion euro. Inceneratori Elbasanit 17.1 milion euro me një total prej 24 milion eurosh për projekte të pa filluara, për projekte në letër. Tabaku ka theksuar se çdo koncension i kësaj qeverie është i lidhur me vjedhjen që i bëhet pronës së qytetarëve, fondeve publike dhe pasurisë të tyre.